Nga partia me madhe Macedona si VMRO të PMN thonë se janë të gatshëm të punojnë pa opozitën në parlament nëse fundja deputetët e LSDM-s me të vërtet ka vendosur të kthejnë mandatet. Zgjedhje do të ketë për pas 4 viteve, ndërsa VMRO të PMN është të përgatitur të shtyjë mandatin pa opozitën në parlament, konfirmojnë burime nga partia në pushtet. Nëse deputetët e LSDM-s sot në të vërtet japin dorëheqje që është paralajmëruar të bindur nga thënjet e Zaevit se për 6 muaj përsëri do të ketë zgjedhje, atë lideri i LSDM-s pas 4 viteve duhet të përgjigjet atyre të cilët tani i gënjejnë me thënjet e këtylla që të zbatojnë idenë e vetë deputetë të mos jenë në parlament dhe të përfaqësojnë politikën e bojkotit, e cila nuk ju ka sjellë kurrë rezultatin në të kaluarën dhe i ka shkaktuar dëm të madh shtetit.